në botën e muzikës klasike. Kështu e kanë quajtur mediat gjermane Anila Aliun, të cilën ne e kemi në një lidhje Skype. Është kënaqësi Anila të kemi në vizionin e pasdites. Mirë se vjen. Mirë se gjej, kënaqësia është ime e dashur. Faleminderit shumë. Para se të nisim bisedën, ndjekim fillimisht një material dhe ja tregojmë edhe publikut ato për cilën ti vlerësohesh në mbar botën. Anila Aliu, pianistja nga Gjilani. Gjermania ndryshe e ka cilësuar si ylli i ri në botën e muzikës klasike. Ajo është ngjitur në skenat e mëdha botërore dhe gëzon çmime nga më vlerësueset për një pianiste. Gjithçka për të filloi që në fëmijëri, kur ishte 7 vjeç, dhe fal punës së saj të palodhshme, sot është një pianiste e suksesshme brenda dhe jashtë kufive, duke mbajtur koncerte dhe bashkëpunime me orkestra të dalluara nga e gjithë bota. Së fundmi, Anila është pjesë e jurisë në festivalit të ndryshme muzikore. Ajo sot, në vizioni pasdites, do të na tregojë më shumë për jetën e saj për tej muzikës dhe pasionit. Cila është Anila në anën e saj të panjohur, në atë që ruan larg syrit të publikut. Dhe duke qenë se po kthehemi pikërisht nga festat e fundvitit, gjithmonë ndodh Anila që ne bëjmë disa balance në lidhje me atë që kemi arritur dhe mbi të gjitha vendosim edhe qëllimet e radhës. Flasim fillimisht për ato që ti ke menduar si aspekte pozitive të asaj që le pas në vitin 2023. Viti 2023 ka qenë i mbushur me shumë performanca, me eksperienca të jashtëzakonshme. Gjëra të cilat i kam provuar për herë të parë në jetën time, disa sfida të cilat i kam te kaluar edhe sot jam krenare ti përmend. Kështu që tani që po reflektoj, mund të them që se cili vit ka qenë më i mirë se tjetri edhe viti 2023 pa dyshim për mua mund të cilësoj si ndër më të suksesshme. Një vajzë re në fakt që ka arritur shumë, çmime të cilat patjetër të kanë dhënë vlerësimet që meriton për punën që ke bërë ndër vite si në instrumentin e pianos me cilën ti je shumë e lidhur, por edhe si soliste. Kur kthehesh pas në kohë, e mendon që do kishe arritur këtu? Pra, e mendon me veten tënde që kur ishe e vogël do kishe arritur, do kishe ecur në këtë lloj forme? Unë kam punuar jashtëzakonisht shumë prej momentit parë që kam filluar shkollën e muzikës edhe rrugëtimin tim si pianiste. Dhe qysh nga fillimi, jam mësuar që t'i caktoj qëllimet dhe synimet vetvetes time, të di sakt se ku dëshiroj të arri edhe të punoj çdo ditë për të arritur aty sa më shpejt që t'jetë e mundur. Mirë po, të jem shumë e sinqert tani, nuk është se i kam prit gjithë këto suksese dhe një karrierë të një soliste në një moshë aq të re, sepse konkurenca është e jashtëzakonshme. Edhe nevojitën shumë vite në skenë për vojë, për të bërë ballë sfidave dhe skenave të mëdha, presioni është shumë i madh. Disa prej koncerteve dhe performancave ku në publik janë ulur kritikët më të mëdhenj të muzikës në mbar botën, është një presion i jashtëzakonshëm. Kështu që për të arritur edhe dëpërtuar aty nevojitet shumë eksperiencë, edhe për këtë gjë, mund të them që kam pritur që do të arri dikur më vonë, në një periudhë më të vëndshme, etapë më të vëndshme të jetës time, mirë po që tani po gëzoj edhe po përjetoj këto gjëra, në këtë moshë, ndihem shumë krenare dhe i lumtur. Sa vjeç e ke qenë kur nisi gjithçka? Kush ishte personi që zbuloi talentin tënd? Personi që ka zbuluar talentin tim ka qenë gjyshja ime, të cilën e përshëndes shumë, edhe prindërit e mi, gjithë familjen e kam arsyeshëm dhe muzika ka qenë gjithmonë duke na shoqëruar në shtëpinë tonë. Kështu që edhe unë kisha talent, ata vrejtën pasionin, sërë kur dëgjoja muzikë, unë filloja të këndoja, të valzoja, kështu që nuk ishte e diskutueshme nëse ata do të më regjistroni në shkollën e muzikës. Dhe prej momentit kur unë fillova të luaj në piano, gjithë po anë progresin e jashtëzakonshëm, dhe me thënë ecja me hapa shumë të shpejt. Dhe kështu vendosën të gjithë së bashku me mentorët e mi që unë të filloj garat dhe konkurset, fillimisht në Kosovë, pastaj edhe jashtë vendit.
kur fillova të marrja pjesë në gara jashtë Kosovës, në qytete të ndryshme, kulturës muzikore si në Itali, në Vjenë, në Francë e në mbarë botën, atëherë unë fillova që t'i hapja dyer vetës edhe në Evropë dhe në botë. Ka qenë e vështirë apo për shkak të talentit tënd çdo gjë të është lehtësuar, sidomos kur kalon edhe kufit e vendit ku je rritur, ku ke mësuar, besoj që bëhet edhe pak më e vështirë të çash, atë ecësh përpara apo jo? Si ka qenë për ty? Natyrisht është shumë e vështirë. Talenti nuk mjafton. Është puna ajo e cila të kompleton edhe të shpije në maja. Po, përveç punës, nevojiten edhe shumë gjëra tjera. Ti jesh një muzicient, sidomos i muzikës klasike, nevojiten shumë gjëra. Nuk mjafton talenti, duhet të kesh karakterin shumë të fortë, ambicien e madhe, pasionin për muzikën, edhe ku nuk dorëzohesh, edhe je gati të sakrifikosh edhe të punosh me ngulm, të besosh në vetvete, atëherë gjithçka është e mundur. Natyrisht se ka qenë shumë e vështirë në fillimet e mia, kur unë fillova me performancat e mia jashtë Kosovës, është ndryshe të shohësh konkurentët e tu, të shohësh muzicientët të cilët vinë nga qytetet ku ndoshta kultura e muzikës klasike është e vjetër me qindra vjet. E tek ne e dim shumë mirë sa vonë ka filluar. Kështu që nuk është se i kam gëzuar të njëjtat kushte me kolegët e mi, austriak, le të themi, gjerman, italian, rus, e shumë të tjerë me radhë, nuk i kemi gëzuar fatkeqësisht, ne si shqiptarë nuk i kemi gëzuar të njëjtat kushte, jemi rritur në rrethana të vështira, nuk i kemi pasur të drejtën dhe lirinë e udhëtimit, kam hasur në shumë sfida sa i përket çështjeve politike, çështjeve me viza, kam pasur shumë performanca të cilat i kam humbur për shkak të këtyre arsyeve. E lera me mos flasim për kushtet që ende nuk kemi sala të duhura konceptuale. Mirë po, kur pasioni është shumë i madhë edhe kur punon me ngonjë, atëherë mund të them që çdo gjë arrihet edhe me shpërblim. Çdo gjë arrihet, po patjetër që po. Mund të mposhni çdo barierë edhe çdo pengesë që mund të hasim gjatë rrugëtimit. Ndonjëherë në fakt paragjykimet janë edhe brenda vendit ku ne jetojmë dhe besoj shkak shpeshherë mund të bëhet edhe mosha. Ti je një vajzë e re, një artiste e re, por që ka arritur shumë. Pra karriera jote ka ecur fatmirësisht fal edhe talentit që ti ke. Ti ke qenë pjesë e jurisë edhe në festivalin e këngës në Shqipëri. Si ka qenë kjo eksperiencë? Ka patur paragjykime ndoshta për shkak të moshës tënde të re? Si e ndjer? Jam ndjerë jashtëzakonisht mirë, shumë e privilegjuar dhe e nderuar të isha pjesë e jurisë. Edhe jam shumë e lumtur të them që më kam prit jashtëzakonisht ngrohtë edhe nuk ka pasur paragjykime të paktën me sa e di unë. Shkaku se shqiptarët, sidomos ai rrjeti kulturor atje, din të vlerësojnë një person jo në bazë të viteve dhe të moshës, mirë po në bazë të eksperiencës, sepse unë fatmirësisht kam 16 vite përvojë në skenë. Kështu që si pas mendimit tim, nuk ka rëndësi mosha, por ka rëndësi jetën që ke jetuar në ato vite. Kështu që më falë gjithë kësa eksperiencë në vendet ndryshme të botës, kam arritur të shë dhe të eksploroj muzikën deri në thelbin e saj. Dhe si të zgjuar për niveli i festivalit të vit, ka patur shumë komente, kështu që besoj që je përfshirë edhe ti në ato gjykime, në çdo gjë që ka përfshirë festivalin në këtë rast, debatet e shumta që janë ngritur. Si të janë dukur prurjet e këngëve të shpalosura në festival? Unë mendoj që niveli i festivalit ka qenë i mrekullueshëm, kemi pas artist të jashtëzakonshëm, këngë shumë të bukura, edhe ne si juri kemi bë një punë, jemi munduar maksimalisht, çdo ditë kemi dëgjuar këngët edhe i kemi studiu muzikën, i kemi studiuar poezinë, gjitha elementet të cilat e kompletoj një këngë. Kështu që... Ke qënë dakord me këngën fituese, duke qënë se juria ka qënë ndoshta pak ndryshe nga gjykimi i publiku. Ty si të është dukur kënga fituese? Unë e përgëzoj besën, edhe para se të shpërndonim çmimin, ne kemi thënë që
se cili prej atyre artistëve që kanë performuar në atë kanë qenë të mrekullueshëm. Në të vërtetë ka qenë shumë e vështirë për ne si juri të bëjmë ndarjen e çmimeve fituese. Natyrisht gjithmonë ka kontradikta, gjithmonë ka kundërshtime. Gjykosh muzikën është shumë e vështirë sepse hasim në shije të ndryshme të njerëzve, në stile të ndryshme të njerëzve. Por kjo nuk do të thotë që një artist ose një këngë nuk është e mirë ose është më e mirë se tjetra, ndërkësh tjetri është fitues e tjetri është pombës. Sepse konkurenca është shumë e forte dhe siç thash, kemi shije të ndryshme, mirë po nuk janë gjykimet e momentit ato që e vlerësojnë një muzikë dhe një artist. Janë është trashëgimia që ajo muzikë dhe ajo artist e lë, edhe është jetëgjatësia, fitoria e një artisti edhe e një këngë. Shumë drejt. Nëse një këngë do arrit të mbijetoj përgjatë brezave, edhe të dëgjohet edhe shumë e shumë vite në radhë, atëherë ajo është shpërblimi më i madh, mendoj unë. Kështu që nuk duhet bazohemi në gjykimet e momentit, sepse në të vërtetë muzika është ka një magji edhe kur e lëm që shpirti i saj të na udhëheq, atëherë do bëjmë gjithmonë vendimin e duhur. Anila, për mua është shumë kënaqësi të kisha në vizionin e vazditës. Të uroj shumë suksese, duke qenë se jemi edhe në prag të vitit të ri. Të jetë një vit i mbar. Faleminderit shumë. Unë me shumë kënaqësi arrita të shpalos pak nga eksperjenca ime sot me ju. Tani jam në përgatitje për të udhëtuar në Amerikë, ku edhe jetoj dhe veproj si pianiste. Kam shumë plane dhe shumë projekte për vitin 2024, kështu që shpresoj që të jesh më suksesshme. Po, për gjithë ne të jetë një vit sa më i suksesshëm. Falenderoj shumë që ishe në vizionin e pasdites. Ne këtu kemi ardhur në fund të kësaj bisede vetëm pas publicitetit. Do të keni mundësi të shihni edhe se çfarë do ndodhë sonte në Këngëmoj. Është nata e Merita Halilit. Shkojmë në publicitet.